Ish-ministri Ilir Beqaj u paraqit sërish këtë të premte në prokurinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit për të dytën herë brenda javës për të dhënë dëshmi për koncesionin e sterilizimit. Ish-ministri Beqaj po hetohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe për të gjykata ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit. Jashtë dyerve të SPAK-ut, ish-ministri Ilir Beqaj tha se dha shpjegime për dokumentet e koncesionit. Atëre edhe sot u paraqita në SPAK në lehtësinë e personit në hetim për çështjen e sterilizimit. U mora në pyetje nga hetuesi, unë ju e dini kam qenë në dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe do të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit. Përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, madje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plotë, sepse siç e dini lidhet me këtë çështje dhe konkretisht aneksi 8 është pjesë e dokumenteve standarde të tenderit të sterilizimit, e listës investimeve që duhet bëjnë operatorët, që pastaj është bërë pjesë e ofertës edhe mëtej e kontratës. Ndërkohë, siç edhe mund ta shihni, edhe sot kam ardhur me ndihmën e avokatit me automjetin e famshëm luksoz Tuareg, i cili është i parkuar aty. Ish-ministri mbërriti në prokurori me automjetin e shtetasit Ermal Kurtulajt, i cili u gjobit për herë të dytë me 30.000 lekë nga policia bashkiake për parkim të gabuar, ndërsa Beqaj e shpjegoi sërish lidhjen me këtë shtetas, të cilin më herët ka thënë se e njeh prej 15 vitesh. Pse unë vi me automjetin e tjerë dhe jo me timin. Unë nuk di të jap makinës, s'kam patur kur dëshmi drejtimi. SPAK ka dyshime se makina në emër të Kurtulajt është pronë e fshehur e Ilir Beqajt. Automjeti u gjobit këtë të premte për të dytën herë nga punonjësit e policisë bashkiake. Ilir Beqaj është duke u hutuar nga SPAK jo vetëm për koncesionin e sterilizimit, por po hetohet dhe roli i tij në koncesionin e check-upit gjatë kohës që drejtonte agjencisë sa SPAK.